May God bless the people of Kosovo for who you are. Zoti i bekoft qytetarët e Kosovës. Kështu uroi nga Prishtina ish presidenti amerikan Bill Clinton 20 vjetorin e çlirimit të Kosovës. I remember the faces. NATO fitoi luftën, ju paqen. Sot jeni të lumtur. Lut Zotin që t'ju inspiroj që të mendoni të jetoni rreth asaj që mund të arrini së bashku. Zoti ju bekoft. Çdo herë ka qenë dhe do të jetë nderi më i madh në jetën time që kam qëndruar me juve kundër spastrimit etnik dhe ju jam shumë mirënjohës që jam sërish këtu me ju. Para se të mendoni për gjitha gjërat që duhet bëni, jeni mirënjohës që në udhëtimin tuaj të vështirë dhe gjatë nuk ka pasur kthim të dhunës dhe të shkatrimit. Merita për këtë i shkon qytetarëve të Kosovës të gjitha etnive, të cilët kanë vendosur të jetojnë me shpresën e të ardhmes së duhur. Ndërsa ish sekretarja amerikana e shtetit Albright, gjatë ceremonisë tha se vendimi për të ndërhyrë në Kosovë ishte i drejtë. Lufta në Kosovë ka qenë një përballje mes vrasjeve barbare dhe forcave. Ne diskutuam se si alianca jon ishte bashkuar dhe më e rëndësishmja ishte se ja dolëm. Fushata jon vendosej dhe themeloj në forcat e drejtësisë dhe alianca e bashkuar, ulej dhe shikonte si abuzoj, si dëboheshin. E përgjigja ishte jo, nuk do të ndodhë një gjë e tillë. Për më shumë se 11 javë, alianca jon dhe qytetarët u mbajtën të fort pavarësisht problemeve, kritikave. Ne i treguam botës çka është e mundshme, kur diplomacia dhe forca bëhen bashkë me njëra tjetrën. Ne ja dolën sepse kauza jon ishte e drejtë. Albright zbuloi bisedën që kishte bërë në atë kohë me presidentin e 42 të Shteteve të Bashkuara, Bill Clinton, për ndërhyrjen e NATO-s. Nuk ishte vendimi i lehtë dhe kemi pasur shumë diskutime. Presidenti Clinton më telefonoi në mbrëmje dhe më tha, aeroplanët tan janë nisur dhe ne po bëjmë gjën e duhur. I thash, po zoti president, po bëjmë gjën e duhur. Fjalimet e Clinton dhe Albright u mbajtën në zemër të Prishtinës, në një shesh të hapur ku morën pjesë mijëra qytetarë. Në sheshin Skënderbej ishin presidenti Meta dhe kryeministri Rama, të cilët lan pas tensionet politike të Tiranës e ulën të ndarë vetëm nga kreu i kuvendit Kosovës Kadri Veseli. Rama e Meta shtrënguan duart e më pas edhe diskutuan për pak çaste me zëvendësimin sekretarin amerikan Matthew Palmer.